Bravo UAP, servisi ri premium Kadiu në autostradën Tiranë-Durrës, kilometri 6. Pas një eksperiencë thuajse 30 vjeçare, Kadiu Group sill për përdoruesit automjeteve servisin më bashkëkohor në vend. Me një sipërfaqe prej 1500 metra shkatror, një staf profesional dhe të kualifikuar dhe teknologjinë moderne, garantojmë shërbimin më të mirë në treg. Si importuesi më i madh i pjesëve të këmbimit në Shqipëri dhe rajon, ne ofrojmë një gamë shumë të gjerë produktesh, kualitet dhe shpejtësi në zgjidhjen e problemit që mund të ketë automjeti juaj.